Fundjava në Shkodër nuk ka qenë e qetë pasi një banes dy katëshe është përfshirë nga flakët para ditën e së dielës në lagjen Skëndërbeg. Bëhet me dije se kuzhina e kësaj banese është djegur plotësisht. Fatmirësisht bëhet me dije ndër të tjera se në vend ngjarje nuk ka të plagosur apo viktima, por vetëm dëme të shumta materiale. Me një herë në vendin e ngjarjes, kanë bërritur zjarfikësja, e cila ka bërë të mundur shuarjen e zjarrit. Si shkak i këtij zjarri, mendohet të ketë qenë energjia elektrike.